Говорит Москва. Говорит Москва. Përshëndetje. Në këtë emision do të trajtoj, siç kam thënë, edhe ngjarje të rëndësishme të ditës, por shpesh me një këndvështrim të veçantë. Do me thënë, një ngjarje mund të mos e komentoj, ose analizoj, pikrisht atëre kur ndodhë, por disa ditë më vonë me synim për të parë dhe reagimet ndaj saj. Pra për ta plotësuar analizën me reagimin ndaj kësaj ngjarje. Kështu e gjykova të arsyeshme ta analizoj në këtë emision një ngjarje shumë interesante që ka ndodhur javën e kaluar. Presidenti i Greqisë, zoti Prokopios Pavlopoulos, në një veprim krejt të veçantë për një burë shteti, për një kryetar shteti, dhe këtu kërkoj foto numërinë nga regjia. Pra, në një ceremoni të mbajtur në Janin, hypën me një tank ushtarak aktiv në mes të qytetit, aktiv duhet të them që nuk është në një relike, për është pjesë e forcave të armatasura greke sot, me një oficer të ushtrisë greke, dhe këtë e bën për të dhënë një mesazh të llojit militarist kërcënus në armiqve që rezikojnë Greqin. Kuptojtë është normale që shtetet ushtrinë e kanë për të mbrojtur nga rezicet dhe në momentet të caktuara të rezicjeve të mëdha del vetë kryetari shtetit dhe jep mesajet të tila. E veçanta është vendi kur u zgjodh për të dhenë mesajji, Janina. Mediat shqiptare dhe ato të uaja e dhanë lajmin, kuptohet me interes, me kureshtje, por e lidhën atë me shkallëzimin e tensionit ushtarak midis Greqisë dhe Turqisë në detin Egje. Si që dini, kote e fundit ka patur një tension të shtuar ushtarak me skërmitje, nëse mund të themi kështu, midis avionëve ushtarak dhe anijeve të dy palëve, dhe kjo për shkak që presidenti grek ta gjejë të arsyeshme t'i japë Turqisë për dhe Europës një mesazh të tillë. Kur them Europës, del diçka interesante dhe nga vetë fjalët e presidentit, i cili ka thënë, ne grekët, ka thënë në majtë tankut, ne grekët, një popull dhe kombi paqes dhe demokracisë, e dim si të mbrohemi kundër çdo kujt kur është e nevojshme, si të mbrojmë kufit tanë, integritetin tonë territorial, integriteti do me thënë tërësia territoriale, dhe sovranitetin kombëtar që tani përfshin kufit territorin dhe sovranitetin e bashkimit Europian. Do me thënë në kuptimin që Greqia është vend antari bashkimit Europian. Por shihet që nuk ka përmendur NATO, është shumë interesante kjo. Në gjithë se, kur vjen fjala për luftë, Greqia është antare NATO-s, si dhe shumica e vendeve të bashkimit Europian, veç atyre neutrale, nuk ka përmendur NATO-n. Më tutje ka thënë, Greqia është një forcë e qetë që respekton fqinjët e saj, për nuk trembet nga armiqtë e saj dhe forcat e saj të armatosura, janë në gjendje të aprovojnë këte në çdo kohë. Shumë bukur. Me që undje ka që rezikuar. Kërkoj nga regjia materialin nëmër 2. Materiali nëmër 2 është kjo artë e Greqisë, më lartë që koni Shqiprinë, me dverë, më në veri Macedoninë, këtej djatës Turqinë, gjithashtu me dverë. Me një rreth të kuq pranë kufive të Shqipërisë, që koni Janinën, vendi ku presidenti greke ka dhenë këtë shfaqje militariste. Tani, për momentin, nuk mund të thuhet se Shqipëria përbëka kërcënim ushtarak për Greqinë. Raporti i forcave ushtarake është absolutisht në favor të Greqisë. Shqipëria praktikisht nuk ka ushtri, nuk ka forcë godice ushtarake, nuk ka as mbrojtëse, pa as godice.
Greqia është një vend shumë i armatosur, me forcë të madhe godice dhe mbrojtje ushtarake, me armatim modern të gjitha llojeve. Tani, Greqia kërcënohet nga Turqia në momentet që po flasim. Kanë ardhur deklarata kërcënuese nga Turqia dhe që janë kundërpërgjigje ambicieve të Greqisë për shtyrë kufirin detar të rreshme këto, po që her pasere bëhen shpërthejnë deri në krizë, pra për ta shtyrë kufirin detar në atë mënyrë që zbret deri në vijen bregdetare praktikisht të Turqisë kontinentale, e kam fjallën pra ta ishit e gjotë që duke në aty në djathë të ekranit, ishu i grek shumë afër tokës turke, tokës kontinentale, dhe Turqia ka bërë kërcënimet të sakta deri dhe veprime ushtarake për ta ndaluar ose për t'i dhënë të kuptoj që nëse pala tjetër vazhdojnë këshu, do pushtoj ishujt. Kërcënimi për eshëm i Turqisë është pushtimi atyre ishujve pranë teritorit turk. Nuk kuptohet dhe Qiproja greke që rezikon e para në rast të këti konflikti. Tani, Greqia e di që nëse konflikti me disë dy palve merë këtë drejtim, pra Turqia me lehtësi të madhe arrin të pushtoj ishujt që i ka pranë teritorit të vetë, pranë tokës kontinentale, dhe janë njësër ishujt që duken atje, që nga 12 ishujt me Rodosin e deri lartë në veri, si dhe arrin të pushtoj dhe Qipron greke, gjë që duket shumë e mundur përshka këtë distancës të largësis, Greqia do të kete pa mundur të qojnë dima efektive në ishull, si në Qipra ashtu dhe në këta ishej. Atere, në këtë rast, Greqia si mbetet si mënyrë kërcënimi një sulm frontal në atë zonën e Stambollit në veri, në kufirin të oksor, midis dy vendeve. Mirë po kjo do ishte një sulm me kostat male e njërzore. Gjithë që Greqia nuk mund të përbaloj, pra nuk e ka vendi fuqin morale të anit, umë 100.000 ushtarë në një luftë frontale në kufirin greko-turk të oksor aty në Trak, në afër ngushticave, me synim kryesor Stambollit. Atere, këthejt dhe bën një loj shantajit dhe ndaj bashkimit e Europian, duke bërë këtë ceremoni me tank që ne do sulmojmë në Janin. Tani, nëse kërcënimi adresojt Turqisë, duhet të ishte bërë ose në një nga këta ishujt, pranë teritori turk, ose në një qytet pranë kufirit me Turqinë, në veri, në Trak. Nëse do t'i adresojnë Macedonisë, gjë që nuk ka gjasa, dhe t'ishte bërë në qytet pranë kufirit me Macedoninë. Këtu është bërë në një qytet shumë larkë kufive të Macedonisë, Turqisë, në skajnë tjetër. është bërë në një qytet shumë pranë Shqipërisë. Pra, me këtë Greqia thotë, nëse Turqia më merishit, unë do pushtoj Shqipëri. Shkelje sovraniteti për shkelje sovraniteti. Se deri ku do të pushtoj pastaj, do të pushtoj Shqipërinë e Jugut, do pushtoj edhe me lartë. Kjo është një gjë që varet dhe nga fuqit e mëdha, se Shqipëria nuk ka fuqi ushtarake për të mbrojtur veten. Tani, problemi është se dhe këti kërcënimi të qartë grek, i ardhur nga kryetari shtetit, heshtë shteti shqiptar, heshtin partit politike, heshtë opozita, qeveria, heshtë, kur theme shteti aty futet brënda dhe qeveria, dhe kryeministri dhe kryetari shtetit, por heshtë dhe opozita, heshtë parlamenti. Çdo shtet serios, do të kështë thirrur ambasadorin grek në Tiranë, brënda në ditës, do t'i kishte thënë, ç'është ajo ceremonia atje në Janin,
Në kryetarën e shtetit që ipën majt tankut, kujt armiku i adresojnë ju që do luftoni? Me sa dim, s'kemi në një... Se dhe grekët vetë thonë që ligji luftës është një rudiment, është një shkak për veprime ushtarake të kohës sot, në është një rudiment thonë të gjithë, bashkohen në një zë. Që nga presidenti e të ministre dhe jashtë me kryeministri e tjerë. Në të njëtë mënyrë duhet kishte vepruar dhe ambasadori shqiptar në Athinë me porosit qeverisë duhet kishte shkuar të kërkonte misione jashtme shpjegime. Fakti që shteti shqiptar është shumë i rëndë, shumë kompromentues për qeverinë në radhë parë, sepse kjo gjë tregon që presidenti grek kur e bëri atë deklaratë dinte që nuk do kishte reagim. Se nëse do kishte reagim dhe do bëjë zhurmë madhe, nuk do ta kishte bërë ai atë deklaratë në atë mënyrë. Çdo shtet tjetër, aq më tepër që në kufirin e një vendi anëtar të NATO-s, Shqipëria madje kishte të drejtë, ka ende të drejtë të thresë urgjentisht mbledhjen e Këshillit Politik të NATO-s e t'i kërkojë shpjegime Greqisë. Tani, këto që pëthlem, kanë rëndësi, për ta mbyllur, kanë rëndësi sepse përplasja ushtarake greko-turke është një gjë shumë e mundshme të ndodhë, në mos në të ardhmen shumë të afërt në vitet e ardhme. Dhe tani e dim se çfarë do të bëjë Greqia. Greqia do pushtoj së paku Shqipërinë e Jugut në këtë rast. Kaq për sot, miropafshim. Говорит Москва. Говорит Москва.